Dhe dashur miq, jemi rikthyer tani për të kaluar në një ngjarje të rëndësishme që po zhvillohet në qytetin e Tiranës nga data 13 deri më datën 19 maj, java kulturore e Francës me një larmishmëri aktivitetesh ku po përfshihen koncerte, ekspozita, shfaqje kulinari, lojra dhe shfaqje cirku. Por e veçanta e javës kulturore në Francë është patjetër edhe shfaqja ujore dhe piroteknike Fos de Basin, e cila është zhvilluar ditën e djeshme dhe sot nga trupat e mirënjohur të teatrit bashkohor në Francë. Për të zbuluar të gjitha detajet e javës kulturore franceze në Tiranë, që po mbahet në një linje direkte të Skype-it, kemi tani kolegën ton, korrespondente nga Tirana, Lurjeta Ndoka. Përshëndetje dashur dhe mirëmëngjesi. Përshëndetje Aida, Skype-it mirëmëngjesi. Si e sot, si e zgjuar, si e kemi Tiranën këtë mëngjes? Tiranën e kemi shumë të zymt me shi, vetëm larta për sa i përket fiu të më. Kam tek 27-28 gradë. Njësoj është edhe të ne, temperaturat jo që janë shumë të ulta, por kemi reshje shiu nga mëngjesi, kështu që e kemi filluar ditën pak me depresion. E dashur... E keni Tiranën pak më ndryshe duke frumuar këtë javë, me që se keni javën kulturore, ashtu si që paralajmërova para prakisht, gjë që po organizohet për erë të parë java kulturore e franqezën në Tiranë, nëse nuk jam gabim, apo? Po, në fakt java franqezën në Tiranë për erë të parë. Më për para ka pasur javë skollë, javë gjermane. Po, pra. Edhe të gjitha, ndërsa ka njëri ka ardhur radha klasik francez që të mbizotëroj që të domnojnë kërë e qytetin shqiptar në Tiranë. Në fakt, pavarësisht se nuk ka premtuar shumë koha, moti i mirë, ambasada në Bashkimin e Bashkimeve të Tiranës kanë mundur që ta realizojnë një performancë të shkëlqyer mbrëm, por edhe sonte na pret një performancë shumë e mirë e cirkut francez. Si rallë herë, është hera parë pra që shqiptarët kanë mundësi që të bëhen dëshmitarë të kësaj ngjarje të rëndësishme kulturore, dhe pjesëmarrja mbrëmë ka qenë jashtëzakonshme, si nga fëmijët, të rriturit, të moshuar, pra nga të gjitha moshat, kanë shijuar performancat e cirkut, këtë deri tani normalisht. Më falni për... Për incidentin e vogël. Ne i kemi përderisa po flasim, i kemi edhe pamjet, video pamjet që na solle edhe nga Tirana, të falenderoj shumë. Dhe pastaj si u zhvillua? Pastaj janë bërë pjesë edhe qytetare duke u argëtuar, pjesë e këtyre argëtimi duke u përpjekur që të ingranohet performancë. Dhe në fund ka që një spektakl i vërtet fishe gëzjarës që keni mundësi, do keni mundësi ndoshta pak sekonda më vonë që ta shikoni edhe tek pamjet bashkë me zhurmën dhe me entuziazmin e njerëzve që kanë pasur mundësi. Wow, sa bukur! Ishte vërtet një gjë shumë e veçantë, jemi mësuar të shohim cirk në cirkun kombëtar, ndoshta edhe në shesh kur ka pasur ngjarje të tilla, por jo në ujë kurrë. Pra ndaj pytet mjaft interes dhe sonte të besoj se pjesëmarrja spektakleve do jetë edhe më e lartë, pasi kanë mundur që të njihen nëpërmjet mediave me atë çka është ofruar mbrëmë në liçenin, në parkun e liçenit artificial të Tiranës. Sa ishte pjesëmarrja e qytetarëve Tiranës, por dhe jo vetëm, meqense besoj që ka pas pjesëmarrës edhe në qytetet përreth dhe fshatrat. Po, ka pasur pjesëmarrës, ata që kanë mundur ta marrin vesh, sepse duhet të theksojmë që njerëzit në ditët e sotme janë të dhënë më shumë pas rrjeteve sociale dhe aty kanë mundësi që t'i marrin vesh më shumë se sa në mediat e tjera tradicionale. Ka pasur pjesëmarrje të madhe, nuk di ta them me emër, besoj kanë qenë deri në 2000, besohet që t'kenë qenë. Por sot, përshëndetje janë për pjesëmarrje më të lartë, për pasaria, atyre bukurie që nuk është se në bje rast t'i shojnë. Pamje të bukura, vërtet dhe shumë të veçanta, sidomos për juve që i keni parë edhe nga afër këto pamje, po ne me sa po i shohim janë të gjitha në orët e mbrëmjes. Po gjatë ditës, cilat kanë qenë aktivitete që e kanë karakterizuar javën kulturore franceze, Lurjeta?
Pjesës ka qenë më së shumti ekspozita që janë shfaqur tek piramida, madje tek piramida është instaluar ai quhet Kubi Frances. Ne kemi pasur mundësi nëpërmjet intervistave herët e shkuara që të njihemi pak a shumë me atë çka ofron piramida Tiranës, që është kthyer në një qendër digjitale mjaft e rëndësishme. Madje siç thotë edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës, synimi është që ajo të jetë më e madhe në Ballkan. Dhe është instaluar një jashtë quajtur kub francez, ku nëpërmjet edhe IT-ve, personave që marrin vesh nga teknologjia, pra që specializuar në teknologji, të ofrojmë edhe të rinjve që shkojnë dhe ndjekin qendra kurt piramidën e Tiranës, të ofrojnë eksperiencën e tyre dhe rrisit normalisht të teknologjisë në praktikë. Pjesë praktike për në mërë të vazhdueshme edhe ambasadorja e Francës në Tiranë, e cila ka pasur mundësi që të shohë të njëjtë shumë edhe me interesin e të rinjve për sa i përket kulturës franceze, gjuhës franceze e kështu me radhë. Po, dhe janë aktivitete me sa po i shohim që mund t'i shenë nga afër të gjitha gjenerata, duke nisur nga fëmijët e deri tek moshat më të shtyera, apo jo? Po, pa tjetër, interesi është i madh që nga fëmijët, të rinjtë dhe të moshuarit. Dhe është të rëndësishme, është gjitha këto aktivitete bëhen pas një pas paguar asnjë lloj tarife për të bërë pjesë qoftë ekspozitave, qoftë të kësaj shfaqjeje që folëm që ishte mbrëmje dhe do të jetë për ditën e sotme orës 20 të mbrëmjes, do të gjatë 50 minuta. Të gjitha aktivitetet pra dhe të kupi francez janë pas një lloj pagesë të kuar kushdo që dëshiron të bëhet pjesë dhe të kapacitetet janë nësi që për të pritë gjithdo të mojë dhe zëlloj kapacitet, zëlloj flukti. Po, si keni Luljeta parashikimet e motit për pas ditën e sontme? Është parashikuar të ketë reshje ose jo? Është parashikuar për reshje lokale të pjesë, nuk është të do të jetë, do të dominojnë në rebeshe shiu, që që jam bindur që edhe nëse do të i paka shumë ka pasur disi dhe mbron, por kënë nuk i ka pinguar njerëz që të të bënd tjetë. Që të besoj do të ndikoj për keq, edhe nëse do të ketë të ishte shiu në pjesëmarin e qytetarë. Për gjitha ta që e kam bërë njetin që ta përcjellin më javën kulturore franceze. Por cilat janë aktivitetet e radhës që mund t'i presim ditët në vijem, përveç ditës sotme, mbrëmjes së sotme? Përveç ditës së sotme, paka shumë do të ketë Si me thonë, do ripërsëriten kjo pjesa e vajtjes të kubi francez, ekspozita të reja, takime me shkrimtar, që do t'jetë aktivitetet e shumë. Por, me siguri kjo që ka ndihmuar edhe të gjithë personazhet apo personat e kulturës për të promovuar edhe punën e tyre në ekspozita të ndryshme që organizohen këto ditë, apo jo? Të bashkëpunim. Ne do kemi mundësi të ndjekim edhe ditët e vitit. Këto ditët e para të javës franceze kanë qenë të fokusuara tek pjesa e rinjve, tek pjesa e argëtimit, tek pjesa e teknologjisë, siç e kam edhe tek pjesa e performancës së cirkut, por do të vijoj me pjesën më artistike, le të themi, më klasike që për cilën jet Franca. Kemi mundësi ditët në fillim dhe do të kemi mundësi edhe të pasqyrojmë për gjithë të publikut. Muzikë ndërko ka franceze? Muzika franceze? Ta një të gjithë të mbarosur në pas këngës që ishte në Eurovision, Mon Amour, shtu që e këngë do t'i sfumoj të gjithë. Ajo po dominon, e? Po, në Shqipëri nuk besoj të ketë të madhe të vogël që nuk është apasionuar pas asaj këngë. Më të shumë të rriturit pasi e din që fëmijët janë më shumë rreth muzikës. Pëlqen më shumë muzikën të ashtu quajtur moderne, nuk para i njohin muzikën më klasike. Por ajo këngë po dominon dhe përkon pikërisht me javën franceze, duket sikur është i koincidencë. Fiks. Dhe do njihemi edhe në vijim lidhur me ato që do ndodhin. Kam përshtypjen të paktën me sa na thuhet paraprakisht, sepse nuk burime nga bashkia,
që gjithjava franceze të përmbyllet edhe me një ceremoni ku do të jetë pranishme dhe ambasadorja franceze, kështu që për të bërë si më thonë edhe një rezume se sa e suksesshme ishte kjo javë. Për gjithë ata që planifikojnë që këtë fundjavë ta kalojnë në Shqipëri, më saktësisht në Tiranë, kanë çfarë të shohin, domethënë. Tjetër, madje unë dua t'ju të ndalem edhe një aktivitet tjetër që është në datën 18 maj. Është Color Day Festival, që në Tiranë është shumë i përhapur, shumë i njohur, shumë i preferuar. Mos e shumti janë, pra edhe kjo organizohet nga Bashkia e Tiranës në Sheshin Skënderbej. Mos e shumti janë të rinj, adoleshent, por edhe mosha më të rritura, që bëjnë pjesë e këtij festivali. Pra me bëra të ndryshme, duke gjuajtur njëri tjetrin dhe aty bëhet, nuk e di, duket sikur je në Indi dhe jo në Tiranë. Wow, rrëmuj e papërshkruar, ë? Rrëmuj e papar dhe bukurinë e parë në ngjyrat. Edhe duke u alternuar gjithashtu edhe me koncerte për gjithë të rritë. Pra mund themi që Tirana është kthyer tashmë në një zonë mjaft tërheqëse, mjaft atraktive. Të dhënat e tregojnë për ditë që turistët, numri turistë është i jashtëzakonshëm, po të ecësh përgjatë rrugëve të Tiranës dhe shohësh që ka grupe turistësh të pafundëm që vizitojnë, duan të shohin Tiranën, kanë dëgjuar për Tiranën kryesisht nëpër mediat që promovojnë udhëtimet. Të fundmi ishte Sienën Travel që e përshkruajti Shqipëri Tiranën si një ndër tre destinacionet më të preferuara ndoshta jo, por që duhen parë patjetër për të qenë do ta shënosh në agjendën tënde që duhet ta bësh një udhëtim në Tiranë sipas. Definitivisht. Dhe jo vetëm bregdetin në këtë rast. Po është bërë tani traditë që të frekuentohet edhe më tepër, falë edhe këtyre ngjarjeve që organizohen vazhdimisht në qytetin e Tiranës. Po, këto kanë ndikuar, siç e thash dhe në fillim, po thua se çdo javë përzgjidhet një vend evropian që përshkruhet, për shembull, thash java spanjolle, java gjermane, java belge, në ardhur akoma, por pse se do ta ketë radhën shumë shpejt, edhe siç ishte java franceze. Ka aktivitete në mënyrë të vazhdueshme që mund dhe duhet të ndihet në Tiranë. Luljeta, unë të falenderoj shumë që bërë pjesë e ritmi ditës. Në këtë mëngjes na shpalose të gjitha këto informacione që i kishim të nevojshme të dim, edhe pse kemi parë vazhdimisht në përmediumet tuaja, por gjithashtu edhe në rrjetet sociale shumë fotografi dhe videopamje nga kjo ngjarje e rëndësishme që po zhvillohet në Tiranë, por që urojmë që edhe këto ditë të ngelura deri në datën 19 të zhvillohet ashtu siç është më së miri dhe pa probleme, kuptohet. Ishte kënaqësi edhe për mua pjesëmarrja në këtë. Ja. Faleminderit dhe ditë të mbarë për ty. Shijoje këtë ditë në maksimum. Patjetër. Faleminderit, mirupafshim. Atëherë, miq të dashur, ishte kjo biseda realizuar me korrespondentën tonë nga Tirana, Luljeta Ndoka, e cila shpalosim holësisht javën kulturore franceze në Tiranë, e cila po organizohet këto ditë dhe do përfundojë deri më datën 19 maj. Për gjithë juve që keni planifikuar që këtë fundjavë ndoshta ta kaloni në Tiranë, keni se çfarë të shihni definitivisht.